Ndonë se kjo verë është karakterizuar nga temperatura ekstreme, asgjë nuk i ka ndaluar qytetarët të heqin dorë nga rutina e tyre, siç është pastrimi i tokave me anë të zjarrit. Si rezultat jetimeve dhe veprimeve të menjëhershme të kryera nga policia, me qëllim për caktimin e autorsisë së zjarrvënieve, mësohet se është arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet M.M., 35 vjeç, banuesh në Shetel të Shijakut. Pasi, dyshohet se kanë tezur zjarr për të djegur disa shkure, dhe si pasojë për hapje së flagve, është djegur një sipërfaqe toke me gati 1000 pemë ullinj. Dërryrja me njëshme e zjarrfikses dhe shërbimeve të policisë mundësoj neutralizimin e flagve të zjarrit. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë të Durrësit për veprime të mëtejshme për veprën penale shkatërim i të pronës me zjarr. Policia apelon të gjithë qytetarët që në asnjë rast mos të shkaktojnë zjarr në këto ditë tepër të nxehta vere.